Repia mi John, credo non. Hai, hai, dosta tuni, molla tunicom, elevetium. Hai, hai. Shakoma e conga per Lulian se ha molat po. Luliai ha molat, Luliai ha molat, molat. Tiri molat. No, molat, molat. Hajde, pas drybi! Hajde, hajde! Nuk drybi, babe! Hajde, ta shumë, zote postin, hajde! Nuk e babu dal tim që u vish me lëp, nuk e nal për shkullet, zdo! Hajde, pas pas rejni, hajde, hajde! Që që sotin të jo? Hajde, hajde, se së rria! Mas pështë! A mërveshti? Që tu ka shqyt kësë anë i parë të kryp? Ku? Tu ka shqyt a i sanë i parë të kryp? Shtrip, pjesha! Pa pure, pure! Pjesha! Pa zukjash, po! Pjesha! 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 Dresh i vogële, dresh tash kur rrite! Ike! Ot! Dreshit stifta! Ot! Ot! U gode dreshit ta! Pa shtrip, pa shpel, shaj e ljopet! Ot, dresh i kothë mi e dresh u boni i madhe! Shtrip, pjesha! Dresh me ljopet! Jetë për të shkollë të ke grosë! Jetë që e ljopë! Jetë që e ljopë! Jetë që e ljopë! Jetë që e ljopë! Mati njeri mos e të beshë usë bitani! Mati njeri mos e vëse rëshë vëllë! U shajni të qërë për e! O, jetë që e ljopë! Po është dilë! A kini jamër të i të rinjë që i të shansë! Jetë që e ljopë! Jo! Jetë që e ljopë! Me shpe! Më të pësime bobi! Jetë Se vish ma zdalj pusht! Hajde, hajde! Uj, që e ljopen mos ma hiptensionin! Jetë mos ma hiptensionin, që e ljopen! Uj, no, hëtë mon qëtë për nashru e në gëshinja falire, po shajni qo? Hëtë njeri, hëtë njeri! O, pra, njërën se e o manjeri... Hëtë njeri, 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 hëtë O e shkuni mullet, ati njeri gjotë e falshu, o e shkuni mullet. O papa të me metë pa djolla?